Ideja erdhi se e kam një shok, një mik unë një Geni, do të thotë Marinden Meta, është një shok i imi, ka motshëm dhe ai merr ka qenë ish futbollist dhe duke ditë eksperiencën time dhe këtë rrugëtimin tim me kategoritë, me grupmoshat e reja dhe vlerësimin që ka bë dhe ai është dora kyçe që unë sot ekzistoj këtu dhe jam këtu. Tash ke nis punën, qysh po duket ambienti atje? Kom fillu punën prej 5 janarit, mirë është ambienti, është super, kushtet janë perfekt, kështu që unë mendoj se do t'ja arrij atij qëllimit, kështu kemi disa futbollistë, kemi disa futbollistë që kanë ardhur, një do të vinë nga Kosova, një e kemi këtu nga Kosova nga Deçani, është Arson Hajrizaj, i cili është në ekipin e parë, por kyçet ndonjëherë edhe në ushtrimet e unë në meqet, dhe kemi një potencial, kemi dy ganez, kemi një nigerian, do të thotë, sepse këtu kanë drejtë U19 me lujtë në moshën 2006, 6 veta të cilët ndrohen, vetëm ata ndrohen, do të 6 të kesh në 20.